Tu es dans mon cœur mais je ne veux plus te voir. Il est temps de se dire adieu. Je garderai les a mund ta fokusojmë pak të kryeveprën që bëra unë. Të gjitha këto që shihni është e bëra vetë, pasi piva një Beson Energy Drink, vajti niveli kreativitetit tim o zot, edhe bëm një mini kule i fel këtu në studio për të ndjerë dhe ne kështu artistik. Gjithsesi, mund ta shihni tani 1, 2, 3 do ta prish. Se e dua për vete këtë finalin. Të gjitha këto janë bosh, janë ato që kemi konsumuar deri tani dhe i keni parë si aksesor këtu mbrapa. Kështu që e marrta mos jetë tërë, si thon gjyshet tona. Merrni një Beson Energy Drink dhe bëjeni gëzuar me njerëzit tuaj. Gëzojeni këtë ditë për gjërat e bukura që mund t'ju sjellë dita apo për gjërat e bukura që ju do t'i sillni vetes për gjatë kësaj dite. Dhe kjo është më e rëndësishme. Kështu që mbi të gjitha sot duhet të festoni një herë ditën e librit. 2 sekonda. Është për ty tani Gerti, për ti fokus e më shumë se mua. Se këtu kombinohet edhe me ngjyrën e divanit. Sot është dita e librit njerëz, kështu që bëni mirë të dhuroni libra, se të lexoni nuk mund t'i lexoni të gjitha për një natë, por këtë jemi të sigurt, kështu që sot duhet bëni sa më shumë libra dhurat, edhe do merrni, kam idenë, do doja shumë që të bëni edhe mua në një libër dhurat, po shumë shkruar në Instagram që t'ju them adresën e televizionit, se pjesën më të madhe të kohës këtu më gjeni dhe këtu më keni. Kam menduar gjithmonë që është shumë bukur dhe kam pasur gjithmonë një lloj dashurie për njerëzit që lexojnë libra. Kuptohen sepse kanë një lloj fjalori tjetër, po mbi gjitha librat janë një mënyrë, unë të paktën kam menduar dhe kam parë si një mënyrë shumë interesante për të arratisur nga realiteti, për të bërë pjesë një bote tjetër, që ti je regjizori se mund ta krijosh ti, nuk është si regjizorin, ti je regjizori se mund ta krijosh ti edhe mund ta përfiturosh personazhin ashtu siç don ti. Kështu që të lexoj një libër ka qenë gjithmonë një ide e mirë. Aktualisht po lexoj Vajzën e Lani Fytyrën dhe sa herë ndir në një shprehje njerëzit janë shumë kurioz për të ditur se kush është libri, kështu që po ua them, ky është libri. Dhe është një libër, kështu është një nga këto libra që të vjen si shuplake dhe të bën të reagosh dhe të mendosh për veten. Pikërisht në ditën e librit, feston ditëlindjen një ndër modelet më të njohura në mbar botën, rrjedhimisht edhe më të preferuarat në mbar botën. 24 vjeç Gigi Hadid sot, fakt e famshme është jo vetëm ajo, po gjithë familja e saj, që janë gjithë familje modelësh, njëri më i bukur se tjetri. Në ditën e saj të lindjes, ku sigurisht është protagoniste e kësaj dite dhe kanë reaguar shumë nga fanët e saj në mbar botën, po dhe miqt edhe mikeshat e saj, ka qenë dhe motra Bella Hadid, gjithashtu modele, që gjithmonë shkruan për një raport shumë të këndshëm me njëra tjetrën, e cila ka reaguar dhe ka bërë urimin e saj në Instagram me një foto kur vajzat ishin shumë të vogla dhe mbi të gjitha shumë të bukura. Kështu që kjo foto ja na ka bërë shumë na shkri zemra fare. Një mënyrë shumë interesante për të uruar për ditëlindjen. Tjetër, Tayo Cruz është këngëtari i famshëm i Break Your Heart, Dynamite, janë dy këngët, dy hitet që e bën të njohur në mbar publikun. Tayo Cruz sot feston 34 vjetorin dhe për ta mbyllur tek një këngëtar që të paktën për Shqipërinë ka qenë shumë popullor dhe i famshëm, është Arash. Kush nuk ka kënduar të këngën I'm So Lonely Broken Angel. Të gjithë e kemi kënduar. Arash gjithashtu feston ditëlindjen 42 vjetorin në ditën e sotme. Ju festojeni ditën dhe shpenzojeni bukur duke na ndjekur ne në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.pikal. Mos harroni të bëheni miqt e rinj të InLife.pikal në Instagram, edhe do t'ju pëlqejë shumë atmosfera aty dhe të bëheni pjesë. Ja dhe kënga e ditëlindjes, kënga e çunit të ditëlindjes më saktë. Ama përmendesh e dinim këtë këngë, shumica për njerëz do mund të kenë qarmë videoklipin se mendonim se ishte i vërtetë. Ndryshe, sot do të kemi fal një minutë me një ndër personazhet më popullor, po më të sinqert ndër të tjera, siç është Genta, e njohur nga Big Brother dhe është pothuajse gjithmonë në fokusin e medias. Do flasim për bashkëpunimin e famshëm midis motrave i Strefi, edhe se çfarë keni menduar ju për këtë këngë. Do sillim një Hot of the Day, që është një këngë që u bë famshme akoma pa dalë, pa u lançuar kështu realisht këngash, ajo dhurata dorës edhe atij djalit nga Franca, që është shumë i famshëm në Francë. Edhe do kemi edhe një insert pastaj për Gigi Hadid, e të tjerë. Kështu që
pritet parashkimet janë që do të jetë një puntat shumë e këndshme dhe mbi gjitha e bërë me shumë dashuri këtu në Fandej. Kështu që le të filloj me Rockstar, apo nuk është kjo kënga? Jo, është pjesë e albumit Rockstar. Është kënga që një ndër këngët që e bëri shumë famshëm Tayo Cruz. Kam përshtypjen që 2009 ka qenë viti i tij në muzikë, pastaj nuk arriti të bënte më ndonjë gol apo ndonjë këngë që të mbahej mend shumë. Ne rikthehemi tani në mendjen tuaj. Duke parë në Instagram, ulleni ma muzikë, është shumë e lartë. Duke parë në Instagram, tani kuptova sa që kam blodhur me këtë muzikën kaq të lartë. Sigurisht që janë këngë të bukura, po janë kështu për party, domethënë, ai që nuk mund të bërtas më shumë se kaq. Tani duke parë në Instagram se nisa të herë të fjalin, pam se si ishte përkëdhelur dhe si ishte zbukuruar dita Oni Hysem Benliut, që nuk është se ndodh rrallë, tanë është një djalë që shëtit në vendet më të shtrenjta më të bukura të botës, edhe normalisht që e shohim gjithmonë trethuar me dhurata dhe me gjëra të frekuentohet me Paris Hilton edhe me këto personazhe të famshëm që nuk na bën përshtypje. Së fundmi, sidomos adhuruesit e futbollit, do ndihen pak xheloz në këtë pikë. Në postime që bën Instagram ka treguar që ka marrë një t-shirt ose fanell quhet, me cilën luan Cristiano Ronaldo dhe madje ka në firmën e Cristiano Ronaldos, rrini konkretisht, me sa duket që nga fans i futbollistit, ne dim që Oni merret me futboll, edhe ndër të tjera Cristiano Ronaldo sa realisti di këto punë. Luan me Juventus tani? Po, dhe ky është edhe fansi Juventus dhe kjo duket edhe nga mbishkrimi që kishte bërë në Instagram. Do unë që më vdal kështu si një njeri out fare që s'di asgjë për futbollin, nuk po flas më shumë dhe nuk po zgjat më për futbollin. Tjetër, një ndër situatat më të komentuara është pa diskutim ajo e Tunës me Patrisin edhe me Robert Berishën që ne e dim tani më që nuk shkojnë mirë Tuna me Robertin, madje ato kanë bërë diçka më shumë se kaq që kanë kaluar çështjen edhe në media. Shkojnë te Rudina dhe qajnë hallet dhe tregojnë se çfarë. Jo, po nuk flasu se ajo ma bëri kështu apo mua ai ma bëri kështu etj. Konkretisht, edhe pse nuk flet me Tunën, bën këtë veprim kur e sheh vëllain e lumtur krahët të Tunës. Ky është titulli i lajmit praktikisht. Çka bër? Ka bër like një foto. Wow! Bravo! Kush e ka bërë të lajmin? Ishte një ndër lajmet më të komentuara totalmente dhe sigurisht më të klikuara. Kam përshtypjen. Kush e bëri më të themi bravo? Gjithsesi, tjetër Morena Taraku është fotografuar, që mos bëjmë kështu anash me Taigën. E besoni ose jo, po ne mezi e besuam, nështë ta pam foton, e zoomuam foton, edhe googulluam, pyetëm 2-3 shok që janë në lagje me Taigën dhe na thanë po janë takuar me vërtet. Fakti është që fotot që shkrepur nga paparazzi, nuk dim nëse janë thjesht miq, janë takuar rastësisht, nëse do të kenë një produksion muzikor së bashku, po ditem që ky lajm i na habiti fare se nuk i prisnin të shihnim me njëri tjetrin. E fundit është the one and only, e preferuara ime, Bleona Qereti, që është gjithmonë epike në gjëra që thot dhe në gjëra që bën. Ka qenë e ftuar në kursin e Peter Pan. Sa e bukur është shumë e bukur. Edhe është pyetur për princin e kaltër, aman. Gjithë jemi kurios të dim kur do ta gjej Bleona princin e kaltër, a do krijoj familje, a do kaloj në stadin tjetër. Dhe Bleona thot, shiko, thot, unë i pres të vinë me Kal, ato vinë me Gomer. Dhe kur vinë me Gomer, sigurisht që nuk i dua këto princat të kaltër kështu. Kështu që i ka të qarta objektivat. Është bërë një bisedë e këndshme midis saj dhe një ndër fëmijëve të Peter Pan që është bërë edhe virale në fakt aktualisht në rrjetet sociale përpos përgjigjes që jep Bleona, që janë gjithmonë interesante. Pjesa e albumit të Tunës është ku solli disa produksione, ku sigurisht ishte shumë i suksesshëm. Është edhe Mu kanë përzi, në një këngë që e gjeni edhe në Flagship Top 10. Në fakt vlen të theksohet që Tuna është vetmi artiste e cila është me 2 produksione në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare të chartit muzikor Flagship Top 10. Një ndër to e cilën tani. Okej, do t'ju prezantojmë një këngë e cila ka bërë namin, në fakt, kështu që sigurisht që Durata Dora është në periudhën e saj më të mirë edhe po feston Durata Dora, por gjithsesi Durata nuk mund ta ndjejë festën në maksimum, se Durata për shembull është më shumë se 24 vjeç dhe nuk e ka shkarkuar dot Youth Application telefonin e saj.
Dhe si ka thoj, nuk është 100% e saj e lumtur, por ka një kategori që janë shumë guximtar, që nuk njohin limite dhe aktualisht janë shumë të lumtur, se unë do t'ju jap një lajm shumë të mirë. E kam me të gjithë jusistat që janë një hap para atyre që se kanë shkarkuar akoma aplikacionin, dhe bëni mirë që këtë lajmin ta shpërapni dhe t'u afroni miqve, ose nëse shoqja apo shoku juaj nuk e ka Youth Application, ju duhet t'i bëni unfollow direkt, se nuk është guximtar dhe ne kemi nevojë për miq guximtar dhe që nuk njohin limite, që sigurisht janë të gjithë ato që e kanë bërë pjesë të tyre një Youth Application, dhe lajmi i mirë qëndron faktin që vetëm duke bërë share and win quhet, vetëm duke bërë share apo duke shpërndar kodin tënd personal sigurisht me miqtë tuaj, do të mund të fitosh deri në 199 GB. Kështu që unë e di shumë mirë se kjo është një kërkesë që e kanë të gjithë target grupe ime preferuar, kur ne themi gigabyte, do më duket sikur del dielli direkt, se rrim gjithkohës në telefon. Kjo është pak për e sigurt. Dhe duke qëndruar shumë me telefon, duke shpenzuar këto gigabyte bonus që mund të fitoni me share and win nga Youth Application, pastaj ju na ndiqni në rrjetet sociale, jo dëgjoni këngën e dhuratadorës dhe asaj i regjistrojnë gati 12 milion klikime në YouTube. Për shembull, ajo është një këngë që po bën namin. Në fakt ndodhi diçka. Është një bashkëpunim me Decide, një djali që bën muzikë në Francë dhe shumë i njohur në Francë. Në fakt, Soul King ka se disa milion ndjekës në Instagram, madje edhe koncerte që bën të atij ishte plot e për plot sheshi. Nuk e di se ku takuan, si u bën bashkë etj, po di them që ato postuan një video shumë të shkurtër në Instagram me një pjesë të këngës, me refrenin e këngës Zemër, dhe kjo e fundit u bë virale. Njerëzit filluan ta dëgjonin këngën para se të kishte një klip zyrtar dhe ta donin në mënyrë të tmerrshme. Ne nxirrim për shembull një video me këngën në sfond dhe na shkruanin: "Aman, ku e gjetët këngën se dua ta dëgjoj." Pastaj Dhurata dhe Soul King e fshin atë video nga Instagrami dhe ne nuk e di, nuk fjetëm shumë 2 ditë mos, u bëra direkt të këngën. Por nuk e di se ku e hakoi Armendi dhe ne kemi patur gjithmonë me të drejtë. Dhe kemi dëgjuar këngën dhe produksionin para se të kishte një klip zyrtar. Ajo që është komentuar së shumë ka qenë fakti që edhe Dhurata edhe Rita Ora i nxorën këngën në të njëjtën ditë dhe Dhurata pati shumë klikime. Në fakt do u bën disa lajme që pati më shumë klikime se sa Rita Ora e të tjerë, por më janë dy kategori ndryshme dhe janë dy stile muzikore dhe këngët janë krejt ndryshe nga njëra tjetra, kështu që nuk ka vend për krahasim. Gjithsesi ne e sillim tani, është një ndër këngët më të suksesshme të momentit. Nëse ju ka pëlqyer edhe ju sa 12 milion që e kanë klikuar, mund ta votoni në intv.al/top 10 për ta bërë pjesë të Like Ship Top 10. Gjithashtu, kjo është periudha ku po publikohen shumë këngë, në fakt shumë produksione, apo jo, shqiptare, po flas gjithmonë, kështu që ne një tjetër këngë që mezi po e prisnim, ishte ajo e Norës edhe e Strefit. Për shumë arsye, se gotët janë shumë preferuar, se ishte produksioni i parë që vinin së bashku me njëra tjetrën. Ajo është lançuar në kanalin zyrtar në Ultra Music. Në fakt më ka bërë përshtypje diçka. Kënga kishte dalë në Ultra dhe gocat akoma nuk e kishin shpërndar Nora dhe Era i Strefi në rrjetet e tyre sociale për të thënë që is out now. Nuk e di sa milion klikime ka aktualisht, apo mbi 2 milion klikime. Okej, po shkon mirë, është komentuar shumë për skenat e nxehta, për dukjen e vajzave në klip e të tjerë. Por ne donim t'ju pyesim ju, pas kanonin pak produksionin muzikor, sepse ç'është e vërteta që i kishim rritur të gjithë masivisht pritshmëritë, kjo është shumë e sigurt. Kështu që ç'mendoni për Nuk e di të Norës e të Era i Strefit, mund të ketë ndonjë detaj që ju ka bërë përshtypje, një mendim bruto për këtë produksion, ne i keni dërguar në inlive.al në Instagram dhe ne do t'i lexojmë. Ka vëllë komentesh. Valbona thot: "Nora shumë e ngathet, mezi lun pak këmbët, trupi yll, por lirshmëria s'pak tepër e ngathet." Thot. Lorena thot: "Yllër si këngë." Ismia thot: "Mua më ka pëlqyer shumë, këndshëm." Thot Jona: "Man, muzikë e bukur, më ka pëlqyer." Thot tepër këngë e mirë, nuk e di pse. Era shumë e mirë, Nora jo dhe aq, thot Ofelia. Kënga më in e momentit, edhe in e ka shkruar me të madhe, më pëlqen koment. Gilda thot është super, kënga më e mirë ever, thot Laura. Zeliha thot kot fare, shumë falso si këngë. Meri ju thot: "Më është dukur e dëgjuar që në momentin e parë, si kur ngjason me një këngë tjetër, po se di me cilën. E kam parasysh të ndjesin kur një këngë të ngjan me dikën, po ti nuk e kupton dot se kush është dhe është një torturë më vete." Albana thot: "Sikur nuk shkon shumë Nora me erën për pjesën e këndimit, flas." Ermira thot: "Thjesht kot." Arlindi thot: "Një këngë shumë e mirë, bravo Motrati Strefi." Edhe Ester thot: "Super." Kot fare thot Tela. Andrea thot: "Nuk e di."
Andrea, po ti të njohim, Andrea. Andrea është vetëm njëri që refuzon të më takoj. 2 herë ka patur shansin të më takoj dhe nuk më ka takuar. A mund t'ja thuash, lutem? Lorenza thot super. Kështu që këto janë një pjesë e komenteve, pjesën tjetër, komente të këngës, do t'i diskutojmë pak më vonë. Kam përshtypjen tani kemi këngën e gocave. Nora dhe Era Istrevi me atë gërshetin e përbashkët vin tani. Të në falni, po kjo këngë na nxjerr nga vetja. Okej, Harry dhe Meghan Markle prezumohet dhe ekzistenca thashë theme që duan të nisë të shpërngulen për në Afrikë, por njerëzit mendojnë që kjo nuk është një ide e mirë. Arsyeja që ndron këtu tani. Duke qenë se Meghan është në ditët e saj të fundit për po presin nga momenti në moment që të vinë jetë bebushi, që akoma nuk është zbuluar gjinia, edhe pse kanë qarkulluar lajme pafund. Të gjithë po mendojnë që Afrika nuk është vendi më i mirë i mundshëm për një nën apo për të lindur një fëmijë. Kështu që për këtë arsye shumë nuk janë dakord për këtë vendim. Po dhe vendimi nuk është se është kështu i formës së prerë, por gjithsesi janë lajme që kanë qarkulluar. Kemi folur gati 2-3 javë radhazi këtu në Fandej për Britney Spears, për situatën që ajo po kalon. Së pari ati ishte sëmur dhe përqendruar afër babait saj, ajo shkëput nga muzika, pastaj me sa duket kishte një rëndesë të tepërt psikologjike, tani më duhet merret me shëndetin e saj mendor. Për këtë arsye mund bëj një shkëputje më të madhe nga ç'e kishim imagjinuar ne në muzikë. I dashuri po i qëndron afër fatmirësisht edhe është fotografuar në këtë periudhën e saj të errët, edhe është fotografuar për herë të parë pas daljes nga klinika e psikiatrisë ku ushtrua muajin e kaluar, edhe shqyroi nga i dashuri i saj, edhe duke sigurisht që nuk duke shumë në formë me përballjen me paparazzi, por nuk është nga ato rastet ku dikur ju bërtiste dhe ju uluriste, kësaj herë ishte më e qetë, shumë më e qetë, është e vërteta. Ndërsa Madonna publikon dhe tregon detajet e bashkëpunimit të saj të çuditshëm në dukje, por sigurisht të suksesshëm, edhe pse kënga në versionin audio ka dalë. Por unë nuk e kam dëgjuar. Do thonë, po ç'bën mi Fatma, po tani do ta dëgjojmë kur dalë klipi, se kam qenë të shoh gjërat e lidhura. Pritet që nesër, apo jo, nesër do të jetë klipi i Madonës dhe Malumës më në fund, edhe debutimin do ta kenë në Billboard Music Awards me 1 maj, kështu që kemi shumë detaje dhe shumë gjëra interesante për të komunikuar, për të diskutuar. Sërish në qendër të vëmendjes së Billboard janë shqiptarët, shkruan për suksesin e artistëve shqiptare, për Dua Lipa, për Bebe Rexha, për Rita Ora, për Ava Max dhe për Njomza. Edhe një herë tjetër i dedikoi një artikull të gjithë shqiptarëve që po sundojnë në botën e muzikës, dhe më interesant është që duke folur për vajzat dhe duke numëruar sukseset e tyre, ato kanë përmendur dhe shqiptarë që janë të famshëm këtu në Shqipëri, duke përmendur Liri Karson, Kapital T, Dafina Ziqirin, që luajnë në të gjithë Europën, thonë. Kështu që ky është një artikull shumë pozitiv dhe shumë i këndshëm. Ne do sillim tani Rita Ora, Cardi B, Bebe Rexha dhe Charlie XCX me Girls. Sot në mëngjes po lexoja një artikull, në fakt një artikull shumë interesant tek një faqe që ju dedikohet vetëm femrave dhe ka vetëm artikull për vajza dhe është një faqe roz dhe mua më pëlqen shumë dhe thash okay. Do ta përkthejmë që ta komunikojmë edhe në Fandej, se më duk shumë interesante. Po fliste për 7 gjëra të mira, 7 gjëra të këndshme që mund t'i bëni edhe mund t'ia bëni vetes në fakt, ose mund të bësh për veten sot. Edhe ishin shumë simpatike. E para, duke qenë se ne jemi gjithmonë në nxitim, domethënë duhet ta mbaroj të shpejt, duhet ta bëj këtë shpejt, kot fare, thua se nuk kemi ne që vendosim limitet edhe afatet kohore. Ajo çfarë duhet bënim dhe do të ishte definitivisht një gjë e mirë për ne, është t'i marrim gjërat me qetësi. Kështu që uluni 2 sekonda dhe thoni okay. Këtë detyrën që më është ngarkuar, unë do ta bëj, se kush ta bëj tjetër. Kështu që do ta bëj më mirë, nëse do ta marr lehtëshëm, edhe me qetësi. Kështu që bëni mirë që sot t'i merrni gjërat me qetësi. Së dyti, shijo momentin. Kjo është shumë e rëndësishme, unë këtë e them shpesh, dhe u them shpesh miqve të mi ku më vinë dhe thonë, jam shumë e stresuar me këtë gjë, me atë gjën e tjerë. Duke u stresuar, duke bërë prioritet diçka që na merr shumë kohë dhe shumë energji, ne harrojmë se sa bukur mund të kalojmë, ne harrojmë që po ndjekim kohë nga ajo koha jon e famshme. Kështu që bëni mirë që çdo moment, po edhe kur jeni duke pirë kafe në mëngjesit, po edhe kur jeni në zyrë, po edhe kur bëni një bisedë krejt normale me miqtë tuaj apo me kolegët, e rëndësishme është që çdo gjë ta bëni duke shijuar. Kështu që shijoni momentet. Është shumë e rëndësishme. Merr ajër të pastër.
Fike automatin, dil një shëtitje vështirë, do thoni ju, po liçeni është bërë shumë i këndshëm, një shëtitje andej, merr një cigare të pastër. Duhet të jesh gjithmonë i dashur apo e dashur me veten. Merr pak pushim, bëj një trajtim të tipit ose dil bëj një ecje, ose shko bëj një masazh, ose shko në teatr, ose shko në kinema, ose bëj shopping, ky është trajtim më vete për negocat. Shto një hobi të përditshëm dhe bëje shpesh. Diçka që të bën të ndihesh mirë. Tani është periudha ku ju mund të merrni me lule, për shembull ta bëni në balkonin yll para ta bëni. Kjo mund të jetë një hobi shumë interesant, apo çdo lloj hobi tjetër, apo një sport, apo tenis, apo volejboll, apo ku dëgjon çfarë tjetër, apo edhe palestër, bëjeni më shpesh, bëjeni pjesë të rutinës tuaj, do ndiheni krejt tjetër njëri dhe sigurisht më inspiruar, dhe do bëni diçka që në fund ditës ju bën të ndiheni mirë. Girls Like You nga Maroon 5, një këngë që ka bërë histori, ku shfaqen femrat më të njohura të showbizit, madje edhe bashkëshortja e Adam Levine, vjen tani nga Maroon 5. Billie Eilish është fiksimi i momentit i mia dhe e Armendit, që të duhet dëgjojmë shumë albumi i saj Ku shkojmë kur flejmë gjumë. When we all fall asleep, where do we go? Është një sukses i papar, edhe ajo vetë është një personazh unë mendoj pas kohësh do të jetë on top, ma besoni këtë të fundit nuk ka çela ka bërë namin. Gjithsesi, do të shkojmë te një personazh që bën namin nëpër portale. Është ato personazhe që edhe vetë mediat abuzojnë dhe e teprojnë shumë me çfarë shkruajnë. Por mua më pëlqen se është shumë e sinqertë dhe gjithmonë ja kam thënë madje. Po që shumë se është krejt kështu e drejtë për drejtë i thot gjërat ashtu siç i mendon ajo, edhe është shumë e këndshme. Është njohur nga Big Brother, ku flas për Genta Gjalpi, ka qenë një ndër personazhet më të komentuara atje, e cila kësaj herë vjen në Më fal një minutë, ku vetëm brenda 1 minute ka kthyer përgjigje në mënyrën e saj, gjithmonë të sinqertë pyetjeve që Irini i ka bërë. Kështu që ndjekim. Genta, përshëndetje. Përshëndetje. Si është një ditë e zakonshme e jotja? Shumë punë, shumë lëvizje, pak gjumë. Genta për momentin është një lidhje apo është single? Single. Cila është gjëja që nuk duron dot tek një mashkull? Mashtrimet. Gjëja e parë që vere tek një mashkull në takimin e parë? Surate. Propozimi më i çuditshëm që të kam bërë? Ka shumë. Ndonjë ngacmim nga një personazh i njohur i showbizit? Jo, shoqër zotit. Genta, cila është gjëja më e pavërtetë që kanë shkruar mediat për ty? Tazani, martes, burg, budalliqe. Pjesëmarrje në Big Brother, si e konsideron tani? Pozitive. A je penduar ndonjëherë që u bëre pjesë? Po. Nëse do kisha mundësi, do i rikthehesh sërish? Jo, se tani jam rritur. Cila është këshilla më me vlerë që ke marrë nga gjyshrit? Që të jem e mirë dhe pozitive. Çfarë ke për t'u thënë të gjithë atyre që të lënë komente negative, apo dhe që mund të paragjykojnë? Po së merrni me mua se e kam në Terezi, merruni me veten tuaj. Do të vazhdojmë të skanojmë këngën e Eraj Strefit dhe Norës. Në fakt, kënga është e Erës dhe e ftuar speciale në këtë produksion është Nora. Nuk e di është titulli i këngës, është komentuar shumë për veshjet që kanë gocat për kërcimin. Në çdo detaj është komentuar, por vlen të theksoj që me sa kam parë, njerëzit kanë patur më shumë pritshmëri, edhe më prisnin sikur wow, kështu do ndodhte. Është komentuar dhe ajo macja që mban Nora, ishte një macë që kushtonte super shtrenjtë, domethënë me shifra të frikshme që nuk i mbaj mend, po në një live fikale gjeni lajmin për masën e shtrenjtë të Norës. Ndërkohë, çfarë mendojnë ato që ndjekin in live edhe in të Vllbenja? Ne lexojmë tani. Lea Arta thot shumë e mirë si këngë. Joana thot super, Dieta thot pa lidhje, Belina thot e bukur, nuk di ç'të them thot Jason. Për gjitha të pritje thot Lumturi Bardhi, ishte çka, okay, se e vërteta që pritëm shumë për këngën. Era është yll thot Brikena, por ja ka prish Nora. Super thot Denisa, e dua si këngë thot Dina. Bomb thot një fan se Era i Strefit. Filoreta thot bravo. Rilla thot kot, kanë nga këto që trojnë emoji dhe unë nuk e di se si mendojnë që do t'i lexoj unë këto emoji për shembull. Super këngë thot Miri, nuk është daq e mirë thot Liana. Juri thot hajt mo. Alba thot shumë e bukur, fantastike, të tuja janë yll. Çfarë mesazhi është ky Marios, më ndihmoj pak Armendi se lexoj dot, nuk e kuptoj çfarë shkruan.
Mishela thot top super, Kledi thot super muzik, Besmirit nuk i pas ka pëlqyer, Sara thot kot fare, e të tjerë. Mirë tani, nuk pritet që një produksion muzikor ta pëlqejnë të gjithë për një herë. Kjo është shumë normale. Por di t'ju them këtë, që ne na ka fiksuar, nuk ka qenë nga këtë këngë që sa e kemi parë, kemi thënë sa këngë e bukur, por do t'i që e këndojnë të gjithë këtu është nga këtë këngë që të fikson që është të vërteta. Nëse ju ka pëlqyer, mjafton ta votoni në intv.ar/top 10 dhe që të premten ne mund ta bëjmë pjesë të Lekship Top 10 të chartit muzikor kur pasqyron këngët më të suksesshme të javës edhe më të votuara nga të gjithë ju. Tani do të shkojmë tek The Weeknd, diku te 50 milion ka kënga Lost in Fire, që mua më ka pëlqyer shumë, jo vetëm produksioni dhe teksti, që ai është gjithmonë eksplicit në mënyrën më klasike të mundshme, por edhe klipi është i paparë, kështu që The Weeknd vjen tani në Fun Day. Okej. Do bëjmë përshëndetjet, unë do t'ju them ato këshillat interesante të tipit që ta kaloni bukur pjesën e mbetur të ditës, na ndiqni në rrjetet tona sociale, se ndryshe nuk do t'ju shkojë mirë pasditja. Jemi në Intv Albania në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Na bëni follow në inlive.al, po këshilla më interesante është bashkë me dhurata brenda. Është për gjithë jusat kudo ku ndodhen në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Edhe është shumë e rëndësishme kjo në fakt, sepse vetëm fal Youth Application, që ju tani duhet ta keni në telefonin tuaj, se nëse nuk e keni idenë çfarë po humbisni, është sot çdo gjë përjetohet në rrjetet sociale. Kjo është pak por e sigurt. Domethënë dhurata më interesante që nëse do t'i vendosit gjithë të rinjtë e Shqipërisë të shkruani një letër babagjyshit, unë jam e sigurt do t'i kërkonin gigabyte. Babagjyshi kësaj herë në Vodafone Albania, babagjyshi çdo muaj, jo një herë në vit, edhe sjell paketën më cool që mund keni parë ndonjëherë në Shqipëri, që është Youth, që mund ta keni në të gjitha qytetet e Shqipërisë, dhe GigaCube është një mundësi shumë interesante për të krijuar paketën tënde të preferuar, që do të thotë minuta sa çdo ti, mesazhe, edhe mund të marrësh dhuratë deri në 10 GB bonus. Kështu që gjithë historia që ndron të fitosh ato gigabyte, që jam e sigurt se cili ka nevojë, se kur vjen ai mesazh sikur kemi konsumuar gigabyte, domethënë na duket sikur na bllokohet fryma. Kështu që bëni mirë ta përvetsoni, të jetoni pa limite, të guzoni shumë, merrni dhurata të bukura dhe të jeni jusa çdo ditë më shumë. Kjo është interesante. Tani ne do të takojmë sërish nesër në 15:00 duke sjellë gjëra të tjera, lajme interesante dhe të bëra me shumë dashuri, ndërkohë produksioni i fundit që sjellim për ditën e sotme është i takon 2016-s, pa diskutime ka qenë një ndër këngët më të komentuar, se ishte kënga që shënonte edhe karrierën solo të Zayn Malik pasi ishte ndarë nga One Direction. Flitet që është një dedikim për Gigi Hadid. Duke qenë se sot Gigi Hadid feston ditëlindjen, unë nuk e di nëse janë bashkë apo jo, nëse do të ketë ndonjë urim apo do të ketë. Dihet që kanë ndarë, po janë bashkuar shumë herë për ta besuar këtë ndarjen. Nuk e di se çfarë të them, ne do të dëgjojmë Pillow Talk për të bërë mbylljen e Fun Day. Miru pafshim, duroni dashuri, takojmë nesër.